Në gjyës të ndëruar, jemi rikëfjerë në studio, kemi ndjekur këtë deklarat të, të deputetit Gjerbogdani si edhe të deputetet Sjorida Tapaku. Ndërkohë në kohën kur para ambjenteve të kryeministrisë po vion protesta e aktivistëve dhe pjestareve të ndryshëm të shëqëristës civilet të cilët po protestojnë për të thënë një shkaterimit dhe demontimit armëve kimike siriane në Shqipëri, unë tani në studio. Kam të ftuar Edlira Çepani, koordinatore kombëtare e rrjeti i grave parazinë vendimari, e cila ka qenë një aktiviste dhe një uh, pjesë e protestave uh, gjatë ditëve të sotme për të thënë jo pra këtij uh, këtij misioni për në Shqipëri e shkëputur nga turma për pak momente thjesht për të na sjellë një pasqyrim dhe një panoramë të asaj çfarë po ndodh. Mirë se erdhët. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Unë fakt nuk kam këtu sot, edhe nuk kam shkuar qenas në, në protestë për shkak të faktit që drejtohej një organizatë shoqërisë civile, po jam protest si mama e një e një vajze të vogël për cilën uh, unë jam friksuar që jeta e saj do të vihet në rrezik. Jan protesti qytetare, janë protesti gjithë ata të rinj shqiptarë që kanë zënë rrugët e Tiranës në katër cepat e Tiranës. Jam si një re shqiptare që si të gjitha të të që janë ngritur në gjithë cepat e Shqipërisë dhe në gjithë cepat e botës. Kjo nuk është një qështje e organizatave shqoqërisë civile, kjo nuk është një qështje e politikanëve, kjo nuk është një qështje e partive politike dhe asnjërit. Ne nuk i duam në protestat tona, politizimet nuk duam në protestat tona, asnjëri që të marri uh, lidershipin e këtyre protestave thjesht sepse duhet të jetë aty. Mesazhi vetëm që ne përcjellim këtë protestë është jo armë kimike. Ne nuk duam negociojnë me jetën e shqiptarëve, nuk duam që as politikanët e sotëm të dieshëm dhe të arshëm të negociojnë ndonjëherë me uh, jetët e shqiptarëve. Nuk duam që dhe unë do doja të t'ju falenderoja që ju thirr të rrisni dhe dëgjoni zërin e aktivistëve, do doja t'i bëja thirrje të gjithë mediave shqiptare që të mos u japin gjithmonë fokus politikanëve, por kësaj radhe të japin fokus qytetarëve. Kësaj radhe un kam dëgjuar qindra uh, qytetarësh që kam folur në shesh dhe kam folur fjalë më të mençura se çka kam dëgjuar ndonjëherë nga ndonjë politikan në jetën time. Qytetarët duan të flasin sot. Kështu që media ka fuqinë e madhe për t'i thënë atë për t'i dhënë atyre uh, vlerën e fjalës dhe fuqinë e fjalës si ajo të përhapet. Dhe unë do do të bëja thirrje që boll më me me fjalë të politikanëve. Tashit marrin fjalë e qytetarëve, dëgjojmë qytetarët, qytetarët që janë në rrugë qytetarët që nuk dalin aty sepse janë njerëz të Partisë Demokratike, njerëz të Partisë Socialiste apo njerëz të TSI-s. Dalin aty sepse dalin si prindër, dalin si njerëz, dalin si qytetarë të Shqipërisë që nuk duan të shkatërrohet. Dhe është e jashtëzakonshme mënyra se si ata po reagojnë dhe është e mrekullueshme mënyra se si ata po reagojnë. Në asnjë nga thirrjet e protestës në këto në këto 7 ditë që ne protestojmë, nuk ka asnjë thirrje politike. Kjo është mençuria e popullit. Populli e ka injoruar totalisht politikën populli sot thot jo i bashkuar, i gjithë i bashk, të majtë, të djath, LSI-st, freshist, FRPD-st, të gjithë, të gjithë, të gjithë po i thonë jo dhe ne jemi gjithë bashkë aty në shesh. Qofse partit politika duan të rrinë në zyrat e tyre, le të rrinë në zyrat e tyre dhe të marrin vendimet që i takojnë për si përfaqësues të popullit. Ne jemi në shesh dhe ata duhet na dëgjojnë neve dhe ne themi jo. Ne nuk duam dhurata, nuk duam që Shqipëria dalë më e pastër sot se çka ishte dje edhe më e pastër nesër për shkak të armëve kimike. Nuk duam që politikanët na gënjejnë, nuk duam që politikanët të instrumentalizojnë këtë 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 protesta qytetare që po që po ndodhin. Në asnjë mënyrë nuk duhet që zëri i qytetarëve të shtrëmbrohet nga ai që është vërtet. Dhe ai zëri i qytetarëve që është vërtet është pikërisht jo, jo dhe jo armëve kimike. Ne nuk negociojmë me absolutisht asnjë gjë tjetër. Elira nuk duhet ju marr më shumë kohë, po marrim të keqen, më të keqen e mundshme le të themi, nëse do të pranohet ky vendim, çfarë do të ndodhë sipas jush? Nëse ky vendim do të pranohet në radhë parë, unë do të thoja që uh, politikanët shqiptarë janë të marr fund të gjithë nga i parë deri tek i fundit. Uh, kjo nuk është një shaka. Ne kemi 20 vjet që shohim politikanë të cilët bëjnë shaka me popullin, cilët të cilët guzojnë të tallen me popullin. Kjo nuk është një shaka, se nuk bëhet shaka me shqiptarët, nuk bëhet shaka me shëndetin. Në qoftë se kjo ndodh, shqiptarët jo jo siç janë ngritur sot, por 10 milion shqiptarë që janë në gjithë botën do të ngrihen në gjithë cepat e botës. Dhe do të bllokojnë portet, do të bllokojnë rrugët, do të bllokojnë çdo institucion sepse kjo gjë nuk duhet të ndodhë me Shqipërinë. Dhe kësaj radhe fatet e, e vendit e kanë marrë vetë në dorë qytetarët. Kështu që ne nuk duam absolutisht një negociat dhe një po po por apo po se ju do jeni të sigurt, po se ne kjo është një dhuratë shumë e madhe. Zëdhënësia e NATO-s ka thënë që ata nuk e kanë kërkuar këtë gjë nga ne. Banki Mun, që është nga Kombet e Bashkuara, ka thënë që armët siriane duhet të shkatërrohen në Siri. Deputet, uh, deputeti europarlamentar që doli dje në media i cili është një deputeti forcave të majta ka thënë që në qofë se këtë gjëdë ndosa në vëndin tim në Kroaci ne do të kishim bërë me një herë referendum dhe të, të kishim thënë jo në mënyrë të jarë zakonsh me kësaj gjëja të gjithë fshinjë të tanë, gjithë qeverit e fshinjë të tanë, kanë thënë që kjo gjë duhet konsultuar edhe me fshinjët, sepse duhet a kujtojmë që këto armë kanë një reze të jarë dhe të madhe. Nuk prekin vetëm tiranën që është 20 km e largë, prekin gjithë Shqipërinë, prekin Greqinë, Maqedoninë, Malin e Zi, pre, prekin dhe Italinë. Kështu që le ti themi jo kësaj gjëje të gjithë, gjithë bashkë dhe le të dëgjojmë një herë në jetë politikanët dëgjojnë zërin e qytetarëve ashtu siç është, pa instrumentalizuar as nga një anë, as ana nga ana tjetër. Ne nuk i duam këto dhuratat çmuara, këto dhuratat çmuara mund t'i mbajnë ata që duan t'na japin. Në qofë se ata nuk e duan Shqiprin, le tiki nga Shqipëria, ti marrin dhe armët kimike me vete, dhe ne t'na lën lënd të jetojmë këtu, sepse ne duam të jetojmë këtu. Unë e më këthyrë në Shqipri, bas 23 vjetës që jetoja jashtë vëndit, dhe shusë si unë e më këthyrë shumë njërës tjerë. Unë duat të jetojnë Shqipri dhe duat të arrisë bajzën time në Shqipri. Shusë në qofë se kanë mundësit në lën të jetojnë në Shqipri, në se nuk e duan Shqiprin dhe të largohen vetat atë parët. Ne duam të rimë këtu. Unë ju jo falenderoj shumë Edlira dhe do doja ta mbyllja me këtë thirrje tuajën. Faleminderit juve dhe ju kërkoj ndjesin nëse unë jam em emocionuar dhe ende pa zë, por kemi 7 ditë që vetëm bërtasim jo, dhe do jo, vazhdojmë të... ta bërtasim deri në fund.